Ilirmeta! Kuje, më! Kuje! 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 Kuje, o Ilirmeta! Mos të kam ardhje malli për Ilirmeten. Po mos parë për Ilirmeta, për këtë do në marrë neve? Po në shqyqy që e kemi ata. Anja, një javë e ca, 10 ditë s'po e shumë. Dhe kjo këthet në malë. A s'ka ikë me pushime. Si ti? Të këtë me pushime, probleme familjare. Po po t'ishtë me pushime donatite, sa i del maleve. Mos ka iku në punë, mos ka zënë i punë, se ishtë pa punë tani. More vagabond! Om ka marrë mali se ka marrë mali rëndë për një stanë në korije. Urdro! Është dhëndër pi? E di, ta keni me jetë. Jam i lumtur edhe që jam çuni pazarit të riun. Shumë. Ha? Baba. E ndjen? Ronë mo. Në një nga ju mund të këtë pas në janë kesë për mua, kështu, në kuptimin e mirë të fjalës. Jo. Së ka marrë malë, së mesë. Ose fullu, që e fullu ati vje kejtë, të shi, ka marrë malë mu për lirë me jetën. Jo. Së ka marrë? Jo, së du të shikoj. Nuk du të shikosh. Kam qenë partinë e ti dhe kam heqë dorë. Si ndodhi? Ndodhi se... A i bëtë sa gjë, bëtë sa gjëra që për mua gjërë sa bashkot për sa liberishën është i pa vlerë. Pa. Palaj, duhet nga jere. Duhet ligja, lygja. Është determinant. A shumë në ti këti popullin tonë? Madhin merë vetë për fëmijët e mi, për grunë time, për gjakullë time. Për atë jo? Jo, për asë një. Që? Kaj që dorë në dinim. Kurios ishim, kurios. Madhë merë vetë për familjen ti. E mora është. Akord? Dakord. Të falenderoj. Shëndet. E di për mua të merë madhë, po për i lirin thashtë të mua. A si qik. Për mua po. Pa, për qik pa. E pas ka tretuar Cako dhe Dinamo. Po duket aj. Duket? Ka dhe njërë që të duha më ka. Do të ashojmë shumë shpet. Nuk duha asë një gjë që të më prishë të humorin. Edhe më prishë humorin. Kusht të prishë humorin? Kujtesa, më gjarje, që lidhen me këto e mra, kështu që pa i, pafse. Shko ti, shko. Urdo? Për i lirë me të mos ka zë një mali. Urdo? Jo, më është ngritur që t'ja fut një herë. E në ku jo në ku së janë qunat më të mirë më gjithë Shqipnin, rrëthi kam fillu më grumlu. Shumë, më ka marrë mali dhe qa. Jo, mua jo. Se më, si shko, që ime të mërë mali pëllat atë? Po. Të blanajt përdu? Të pala, pas ke shqenë time. Që du me jo? Se du me. Për që du ta që ke kështu? Se që kanë këta sot me mua? Sa i ka qenë ngritës peshës, por rri pushim, por rri marë forës të reja. Ora i shtetit, po vjen, ora i shtetarve, po vjen. Për Ilirmeta është burë që nuk durohet në shëqni e mdaje, jo të keshë në shpi. Qëtërë slëkë, marë e djerë. Mosu martu me të po të themi au ka marë mali. Mos ja pafshabojnë, sot e motë e kata motë. Rukon burë, ja. Kjo është buraca! Pa tjetër, more! Nuk në zhe gjume, more! Nuk të dini. Jo, re! Sa ditë ke? Ke plot? Po, plot ditë, kjo kore kimi njohër. Po, bedit. E ke tërterin e vete aty ti? E kam. Në vasë e vete është ti. Po përse do të bëhem dhe do më në gjemë për Ilirmetën? Më përthoj për senjë. Për intuitën, për fantazinë, për kryesën, për romantizmin, për ndimën që ka dhe në poblit, bukën që ka dhe në fukarenjëve. Përse gjamë, nuk e di përse. Më përse, më thuaj përse. Ullë, qëtëso. Ullë, qëtëso, pëse nëzesh, qëfar do? Më përse, më thuaj përse. Kush është kë? Kë bënë si fort?